Hamdi i takon Allahu Gjeleshanuhu, salavatet qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Sot insha Allahu Teala, në këtë hutbe do të ndalemi të diskutojmë bi një vlerë të cilën në të kaluarën populata jon e ka pas dhe e ka mbajtur me knatësi, që sot fatkesisht atë virtyt islam e kemi lanë si anësh. Dhe ajo është që njeriu të ketë turp, që njeriu të ketë mbare. Kjo ka qenë në të kaluarën një virtyt si cili që e ka pas, si cili e ka kujtu mbarën. Qoftë djalë, qoftë vajzë, qoftë burrë plak, qoftë i vogël, çdo send kur e ka bë, ka kujtu e ta bëj apo mos e bëj. Ma mirë mos e bëj se mbare si ta bëj. Sot ky virtyt ka humbë mesin e muslimanëve. Fatkeqësisht e kemi lanë anësh dhe gjaja e fundit që ndoshta ndonjëherë e çojmë mendjen është mbaret kemi për dëni punë që e bëjmë. Sot njerëzit nuk turpnohen për kur gjanë. A harojmë se feja islame e konsideroj turpin që të kiesh mbare pjesë të imanit. Si tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, se imani tha është 70 e disa dek. Më e nalta tha prej tyne është tha fjala la ilaha illallah. Më e fundit tha është ta largojsh tha një dek, një penges prej rruge. Po edhe të kiesh mbare tha është pjesë e imanit. Pejgamberi alejhiselam e përmendi më të naltën, që është shahadeti, dhe përmendi më të voglën largimin e një pengese prej rrugë. Dhe në mes krejt këtyne 70 disave, e përmendi thatë kjo është mbarë. Pse mbarën e përmendi special? Pse nuk e thatë një tjetër për mbarën? Se njeri u gjemat, nëse s'ka mbarë, a i krejt atë qijet i bënë. Njeri u që s'ka mbarë, e lenë edhe njeri unë pabesimtar të luje me fejnë. Ai që si vinë mbare për kur gjatë dikush i talët me fejnë, ai qeshen. Kini patë njerë disa persona, hakatën bohën demokrata, dhe me këneve, si jemi pjatën e ekstremistave, dhe ai ashan fejnë, ai ofendon fejnë, folën kundra islamit, ai qeshen. Dhe thotë, ki person në pambare, nuk ka gjelozi për fejnë e vetë. Ai që s'ka mbare, e len namazin edhe qeshen. Habe thotë, se so kur gjatë një namaz, e i dëprishët dynjoja pëse s'fale mune. Dhe thot, aj që s'ka mbare asë dhe Allahut. Aj e len namazin se ka gajle. Aj që s'ka mbare në pik të drejkës e pin që ati për jashtë në Ramazan një cigare. Si vin mbare ati, kaloj njerëzit e shohën, i si be asë mba, jo be, qo, ose mërë dhe një soka, pin dhe një uja, han dhe një se, se ka gajle e skoritet. Njeriu që s'ka mbare si skuqet ftyra ati për kur gjanë. Ai që s'ka mbare, edhe pse është e musliman, ndarësëm luën me në shketej. Ha, jo musliman falët, është 5 vakte i falë, ndoshta mban Ramazan, ama, si që është lënë muzikën, ati ajtë delpi kontrole, ketë. Si ti vje dalgjia, ajtë hup kontrolën. Kur ti vje pevaqica ati ngat, ajtë hup kontrolën. Nuk e din më sa pare fugën. Pse ja fugë, ketë rogën e lëmë fmit pa bukë në shpi, se ka gajle. Vetëm para qirëve të kalëzut, e po e që i bono unë kënë këtarkës, e mlova në pare, e po e që i bono daullit une, ja mlova daullin me pare. E ki s'ka mbare gjemat. Këto sende du t'jen turp për muslimanin, ama sot jemi të ukrenu me turpin, si kur jemi të bodë dë njëse pun të madhe, e po e të që i bono, po ma mirë më se kishim pabe. Kjo është e si kur të bësh zina, e në thush, e di një që i këmbo une. Po pse kalzon, pse po në argument kundra vetit tënd? E gjematin dërshëm njeriu pambare është i rezikshëm. Njeriu pambare në midis u dhe ndalë në mëzinën, hien fur, blem, buk, se ka gajle pse qërët njerëzi e presin udhë. Aj që s'ka mbare e parkon në mëzinën, kryqat i e zekejt u dhen, hitë si skuqet ftyra pse 50 vetura qëra i kalon të apresin atë. Aj se ka gajle e sturtnohet për kur gjanë. Aj që s'ka mbare, pse ka darsëm, dytë natës ja shlën radije zanin, hitë se ka gajle se ketë katundin e le pa gjumë. Thuët i se ketë katundin e pas kanë gajle në darsë mësati.
i interesoj ka dikuj se djalë jëtë du martofka, punë e madhe, gjithë bojke ti. Se vetëm ti i parin dy një bojke darëse. Ama i pambare se ka gajle, i skoritet as me katundarin, a i skoritet as me shokin, as me familjen se ka gajle, dhe thot, a i s'ka gajle për kur nisen gjema. Prandaj, personi pambare, tha pejgamberi alayhiselam, tha, nëse s'ki e turp, tha bën çka dush. Jo se pejgamberi alayhiselam tha bën çka dush, po ai bën çka dush se ai nuk e ndëgjon kërkon diçka fol. Ai vin xhami e ngjon hoxhën as pak se intereson, prap do shkojë të mashtroje. Ai edhe pse është namazli kur të zateko, o selam aleikum, ani selam të madh, kur ta shohsh do të mashtroje. Do ta shese në send të thotë sot do t'i bi, pritem mbas një javë se zvin më. Ta morë borgjin, dhe të rejenja një mujë, di mujë, s'ta këthen borgjin. Kjo është njeri pambare, prandaj tha pejgamberi alayhiselam, se njeri u pambare bënd shka t'i kujtohet. Ajë s'njën as hoq, as bab, as shok, as kërkandin. Njeri pambare është njeri shumë i rezikshëm gjemat. Andaj këtë vyrtyt duhet si muslimon t'a kemi. Më mendo se ke bodë një pun të madhe, nëse s'ki e mbare. Jo gjematin dërshumë, vetëm dije se je largu prej një pjesët të imanit. Vetëm se ke sakatu imanin tënd, se njeriu se ka të plot imanin nëse është njeri pambare. Sot po bëhet propagandë nga mediat e Amerikës dhe të Evropës që njeri s'duhet kese mbare. Po gjemat, ama ato s'ja dujnë të mirën njerëzimit. Ato e dojnë të shkatrojnë njerëzimin si e kanë shkatrojnë deri që këtë deregje. Po ato nuk jënë të knaqët deri në këtë deregje, ato dojnë t'i bëjnë njerëzit hajvonat. Që më s'kjen kur një farë vlerë. E kjo është propaganda që sot miliona e miliarda pa gjuhën me djumët, që të bëjnë propaganda kundra vlerave njerëzore. Dhe një prej atyne vlerave njerëzore, me të madhe që luftohet në për me djume, është mbarja gjemat. Që njeri më s'kese mbarë. Njerit bojt shka ti kujtohet. Jeta është e jotja, bënd shka dush. Kjo është parull. Edhe hajvanatët nuk shkojnë kështu gjematin ndërshëm. Edhe i hajvani që është hajvan e ka një regu. Ama kryesën më të ndërshmet Allahut, që e vetë një kryesë Allahut e ka bo njeriun me mend, ato dojnë të bëjnë njeriun më të poshtër se një kafsh. Që të bojt shka të doje. Po edhe kafshë gjemat dildi, vinjaron, edhe zëjqë njana shkon në një rrugë, tjerët e ndjekin. Shifni mizet e tokës, njana shkon për para, këtë tjerët shkojnë vimbas, as njana nuk e prish rendin. Krejt e ka një disiplin, këtë krijesat e ka një rend, vetëm njeriu do të roje pa rend. A njeriu ka mend, a kafshë tjera s'kajnë mend. Ama njeriu do njëherë bohët, ma kesh sa to që jënë pa mend. Këtë vlerë duhet të rikthejmë, mbarja nuk është mbare. Mbare të kiesh është pjesë e imanit. Të kiesh mbare është njerëzillëk. Të kiesh mbare është virtutin më të mirë që mund ta kultivosh në zemrën tënde. Një njeri që si skuqet fytyra ai s'bën për kurrë. Një njeri që si skuqet fytyra për kur nisent, ai s'bën për kur nisent. Andaj mësonja edhe e vladit që të kesë mbare, ne ta dië mbare. Mos i thuaj ha be bën çka dush, haj shaje filanin. Ha boni, që ti rako që ti hishë mësë të bje mbarë për kur gjanë. Po, ma i nesër si i vogële dhe i madhë kur dhe bojt diboj që ashtu. Mësoj e fmin të kese mbarë, jo mësë kese mbarë. Mëse mëso ka e prapa fmin. E gjemanë, këtë mënyrë, ne do të mundohemi që ta përmirësojmë rrethin tonë. Sepse dikush punon për ta shkatru, po edhe pse punohet me të madhe për ta shkatru, ne isha Allahu Teala si musliman, do të punojmë për ta ndërtu. Se sot, Dvetmit në botë gjemat dinja që ketë, që mundohën të arruin nderin dhe vlerën morale, jënë muslimanët. As kush tjetër sot nuk punon në botë për të arruin ndershmërin. Atë natyren njerëzore, kërkush nuk punon. As jahudit, as krishtert, as ateist, as kërkushi. Dvetmit sot në botë që punon për të arruin vlerën njerëzore, jënë gjemat muslimanët. Po inshallah edhe ne kemi nevojt pak të forcojemi ma tepër me dije, që mos shlojmë pe në çdo send që të bohemi pa kur një farë vlere e Allahu ne e përmirsov gjendjen.